Sot në shtetin e Ferizajt u shënua dita ndërkombëtare e lumturisë, aktivitet ky i organizuar nga Kuvendi i të Rinjeve, ku shënua me një program artistik për të gjithë fëmijët, ku ata patën rastin të argëtoheshin në të gjitha aktivitetet e cilat ishin përgatitur për ata. Kryesuesja e Kuvendit të Komunës së Ferizajt, Kristina Gashi Bytyçi, tha se sot ndihem shumë e lumtur që në shtetin e Ferizajt për herë të parë po shënohet dita ndërkombëtare e lumturisë, duke shtuar se vetë fakti që ne frymojmë duhet të mundohemi të jetojmë të lumtur. Siç po shihet, sot është një aktivitet cilin e ka organizuar Kuvendi i të Rinjve të Komunës së Ferizajt në mbështetje të gjithë tyre që po i sheni sot topo dhe gjithë atyre të cilët nuk kanë pas mundësi ndoshta të jenë sot pjesë të aktiviteti. Sot për herë të parë në Komunën e Ferizajt po organizohet dita ndërkombëtare e lumturisë, një ditë që vërtet ja vlen të shënohet sepse dihet se lumturia është mbi të gjitha për jetën e njeriut. Dhe unë mund të them se çdoherë kur mund ne të kontribuojmë, të veprojmë mirë të shtetorve, mirë të njëri tjetrit, po dhe të vetës tonë, pa tjetër se duhet të jemi të lumtë. Dhe unë kësha dosh me përmbyll sot me këtë fjallë se vetë fokti që jetojmë dhe frymojmë, ne duhet të ndihemi të lumtër dhe gjithë se cëllë. Ndërsa kryetaria e Kuvendit të Rinjeve në Ferizaj dhe njëherë ish organizatore e këtij aktiviteti, Vanessa Driu, tha se dita ndërkombëtare e lumturisë në shtetin tonë është shënuar për herë të parë dhe se fëmijët do ta kenë mundësinë të kënaqen në aktivitetet të cilat i kemi përgatitur sot. Madje ka shtuar se aktivitetet e tilla duhet të organizohen më shpesh, jo vetëm në ditët e veçanta, pasi që fëmijët janë ardhmja e vendit tonë. Kuvendi i të Rinjeve të Ferizajt e ka përpilu plan programin vjetor të punës. Dërka që ndatën e rëndësishme që kemi pas më afer, ka qenë 20 marsi edhe 21 marsi, që janë dita botërore e lumturisë dhe dita botërore e fëmijëve me sindrom Down. Dhe kemi vendosur që për një datë me ba një mix aktivitetesh kulturore për me ikëzu fëmijët këto data të rëndësishme. Fëmijët kanë me pas rastin me këndu, me recitu, me maskota, me ngjyrosje fytyrë, aktivitete që i gëzojnë fëmijët këtë ditë. Dita botërore e lumturisë për fëmijët duhet me qenë çdo ditë dhe duhet me pas mundësinë çdo ditë me qenë të lumtur spaku një pjesë ditës që e kalojnë. Valina Hoxha, përfaqësuese e fëmijëve te Kuvendi i të Rinjeve, ishte ajo e cila kishte përgatitur një ese kushtuar fëmijëve me sindromin Down. Ditën kur ti linde, mjekët informuan nënën tënde se ti ishe veçan nga fushnjët e tjera të spitalit. Ti ishe me aftësi të kufizuara. Ata prisnin që nëna të fillon të qante e ta pyes të Zotin se pse të kishte dhuruar ty fëmijën e parë të saj me sëmundje. Po pikërisht ajo që prisnin s'ndodhi. Ajo për kundrazi ju falenderoa Zotit që adhuroi një mrekulli, që adhuroi një fëmijë ndryshe. E më thuani, çka kishte problem se vëllohim, duke ishte aftësi të bëj ata çka të tjerët bënin. Qka kishte problem se kohën që duaj të kaluje duke frapuar në livadin e ma, afër shtëpis të me fëmijët e lagjës, ti këtë kohë e shpendoje në terapin e spitalit. Qka kishte problem nëse karocas të largohi nga duart e nënës, edhe pasi të i mbushje 3 vjeqë. Ata të kishin ty, engjullin e tyre që nuk të punojnë krahët. Në korrik të vitit 2012, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara aprovoi një rezolutë sipas së cilës dita ndërkombëtare e lumturisë do të shënohet çdo vit më 20 mars, kështu për të festuar ku njerëzit në të gjithë botën organizohen dhe u sjellin lumturi të tjerëve.